ta them dot me saktësi. Sepse ku ti kishe shkuar mendja, unë se dija që ekzistonte ky ambient aty fare. Se për burgun e Durrësit kemi dëgjuar që ka palestër brenda, që ka kam shkuar, ka librari, ka bibliotekë, ky një herë ishte si them, guzhinier shumë i mirë, i apasionuar mbas kulinarisë. Këto janë thjesht, po pikërisht, to janë thjesht garnitura. Thasha, ai që është problemi real, është pikërisht sistemi i kalbur, i korruptuar, dhe kush janë njerëzit që ka krijuar këto lehtësira. Në rastin e burgut Peqinit, kur ndodhi vrasja, një dënuar me burgim përjetshëm atje, u kujtuan për sigurin që ishte dhe qa pam në atje. Ne pam atje që kishte palestra, frigorifer, ku di unë, kazara, kije, aty duke sikur që panajirë. Në rastin konkret, ne i kemi krijuar një lehtësi kaq të madhe, sa e nxjerrim dhe nga burgu, dhe e çojmë në ambient që ai e ka të lehtë. Dhe shiko thash, nga 5 policë, 2 kanë qenë duke shoqëruar personin tjetër, duke çuar atë. Pra nuk është zbatuar as protokolli i ruajtjes. As protokolli i sigurisë. Nga sa duhet ruaj, nga të paktën 5 policë? Të paktën aq sa kishin vendosur aty, as ata nuk i kishin, po ai duhet të ketë jo 5, me këtë rrezikshmëri që ka. Background që ka, ja, po të kaluar që ka ai dhe rrezikshmëri që paraqet, ai duhet të ketë një grup i cili shkon nga 8 deri në 12 veta. Mbase duket si shumë, po nëse do lëvizësh personazhe të tilla, ti nuk mund të lëvizësh ata me 2-3 policë. Motivimi që ka ai për të larguar është shumë i madh. Dhe motivimi që kanë policët për ta mbajtur, ja shikoj polici shkret ka gjojtur me pistolet, më shumë mbase për ta trembur ose për të dhënë alarm dhe ka rrezikuar të vrasë qytetar të pafajshëm. Po të ishte goditur një qytetar atje, se thash është spital publik. Nuk mundesh ta zgjidhësh këtë formë, domethënë të merresh me personazhe të tilla, duke i çuar në ambiente domethënë kaq të dobta, ku ti nuk ofron dot siguri. Fati madh, ai s'ka pasur në mend as të godasi policë, as të dëmtoj njerëz të tjerë, pra në vetvete ai nuk ka dashur. Ka dashur vetëm ta rratisë. Ai ka dashur ti të zgjidh hallin e vet, mos i shkaktoj vetes pasoja të tjera përveç asaj që ka krijuar. Çfarë do të thotë që një individ i tillë me këtë rrezikshmëri të lartë shoqërore, me këtë background gjendet sot i lirë nëpër rrugët e vendit, Shqipërisë? Në rrugë mbase jo, po, i lirë. Shiko, se pari, nuk të thash kot të pjesën, kjo se pari ka testuar nivelin e sigurisë që kemi ne. Dhe kur ne flasim për këto ëndrat e Bashkimit Evropian, niveli i sigurisë, siguria maksimale, ne themi na i sillni këtu ata që vijnë nga Afrika se kemi siguri maksimale, i ruajmë ne, ta që vijnë nga Afganistani që do t'i fusin nëpër spitalet e jugut të Shqipërisë, e thonë i ruajmë ne, ti suron dot atë që ke aty, që e ka arrestuar Spaku, e ka vendosur në mas maksimale siguri gjykata e posaçme, dhe ti se mban dot. Atëre, ku e jep ti këtë garanci? Thash, sot Altin Doci nuk ka pasur në mend të shkaktoj pasoja të tjera, nuk ka pasur në mend të dëmtoj dikë tjetër, qoftë nga personeli i sigurisë i burgut, qoftë edhe nga stafi i spitalit apo qytetarë që mund ndodheshin aty. Ai ka zgjedhur. Mund edhe të ndodhte tani, nuk e përjashtojmë dot. Personi që e ka pritur me makinë me ata udhën që shtab duhet të ketë qenë i armatosur apo jo? Në një situatë tjetër, në një përballje me policin, gjë sepse e kanë parë që nuk ka qenë nevojshme ta përdorte përdorimi i armëve të zjarrit. Se si pengon askush i përdorin. Por për ta nuk ka qenë nevojshme, se sistemi është kaq i kalbur sa s'ka nevojë të përdorësh as armë, ikën pa armë. Pse duhet përdorte armë aty? Kur e kishte testuar më parë që ishte thjesht të largohesha nga ai spital. Ajo duket që është një ngjarje e koordinuar mirë, masi është testuar, është marrë informacioni plot, janë parë pikat e dobta, është figuruar garanci. Shiko, problemi më i madh tek arratisia nga burgu nuk është të ikësh nga burgu, po është ku do fshihesh. Pra, nëse ti nuk e gjetur mundësinë se ku do fshihesh mos arratisjes, mos u arratis kot, se do të kapin kthejmë brenda dhe do të shtojnë një akuzë tjetër. Nëse mbani mend arratisjen nga burgu Drenovës, ata ikën 13 veta, po puna ishte që plani i tyre se ku do fshishin mbrapa ishte shumë i dobët. Dhe ikën në një vend që ishte shumë ftohtë, ishte dimër dhe nuk i favorizoi ata për të larguar dhe u kapën. Kurse në rastet e tjera, kur është menduar përpara, është planizuar se si ti do dalësh nga zona e rrezikut, aty pastaj është vështirë për ta kapur. Rasti i fundit, nëse e kujtohet se mbaj mend që ke trajtuar ti, pa mend një dënuar me të meta mendore që iku nga burgu i Lezhës se u gjithë dynja në këmbë, ku kap ai?
Që a ishte asë njëri i botës krimit. Hajo kap një zberishma se 3 mosh atje kishe ngelur, i mbaron të gjitha mundësit shkretit, ku të mbijetonte, ku të hante, ku të pinte, ku të flinte, e kapën dhe të shumë për brënd. Por iku nga burgu i shënkollit, pikërisht aty ku ishte ambienti, ku ofrojnë ndihma mjekësore. Pra ne duhet të ribëjmë edhe një herë të tërën në kuadër të këtyre ngjarjeve që na kanë shkaktuar këto pasojë. Tani, ka pamje nga videot, nga kamerat e sigurisë, se deri ku mund të ketë shkuar pra Altin Doci apo ende nuk janë mbledhur të gjitha këto prova? Deri tani, jo, janë... Ku po heton prokuroria dhe policia? Mos gaboj, deri në zonën e spitalës, janë mbledhur kamerat, po ato do në orë të tëra... Që ti këshyrësh, sepse ti duhet të shikosh ato një nga një dhe të lidhësh një nga një. Dhe pastaj të kuptosh, nëse ata e kanë ndërruar mjetin, ku e kanë ndërruar mjetin, ku është shfaqur për herë të fundit ai mjet, sepse do kontrollosh edhe si ka ardhur ai mjeti aty. Kur ka ardhur dhe si ka ardhur dhe sa ka qëndruar ai në parking. Janë të gjitha element që ti duhet... Ka gjasa të zbardhet kjo si ngjarje? Shiko, Për të kapet Altin Doci apo? Me këtë nivel mbulimi kamerash që ka gjithandej, patjetër në këtë rast ka gjurmë. Gjithë problemi është sa mundësi ke të marrësh informacionin e dur dhe të veprosh para kohe, para se ky personi mund dali nga kufit e Shqipërisë, ose para se ky të vendoset në një zonë të izoluar dhe të mos shfaqet nga ty, të mos bëj gabim. Rasti tjetër pastaj është që ai të bëj gabim vet dhe dalë zbuluar dhe kapësh. Është nga ata që bën gabime vet tani ky? Shiko, thashë një herë, Altin Doci? Njëri me këto akuza që kishte ky, kjo është një mundësi e dytë për jetën e tij. Pra e di se çfarë pret nëse arrestohet dhe kthehet sërish në burg, sepse rrezikon dënim maksimal. Kështu që në këto kushte motivimi i tij dhe përpjekja e tij për të shpëtuar të gjithë saj është shumë e madhe. Thashë një herë, gabimi nuk është i policës thjesht që shoqëroni sot. Gabimi është i sistemit të korruptuar që kemi ne dhe sistemit të degraduar. Nuk ka përgjegjësi penale përveç patjetër më duhet hetuar me ora si ka shkuar. Pse kanë çuar këtë njerëz aty? Pse ky ndodhej aty? E para. Pa pse ndodhe në atë burg? E dyta. Ka 5 vjet që rrin atë burg. Në para burgim gjitha, si ka mundësi? Shiko, që të shkosh në burgun e Durrësit, e di sa lidhje duhet kesh, sa miq duhet kesh dhe sa para duhet paguash. Në burgun e Durrësit nuk shkon kudo se e ka numrin shumë të kufizuar. Burgu i Fierit ka kapacitetin 1000 veta. Burgu i Drenovës është shumë i madh. Burgu i Peqinit po ashtu. Burgu i Reçit që është burg më i ri nga këta, e ka kapacitetin shumë të madh. Burgu i Fierit i Durrësit, në fakt, është shumë i limituar në kapacitet dhe prandaj ka këto mundësitë e lehtësirave. Pra ai në vetvete mikun e ka pasur që tek qëndrimi në atë burg. Mirë të çfarë ka ndodhur tani? Ata kanë kuptuar dhe kanë gjetur të çarat e sistemit. Është një sistem i tërë, me dobësitë e tij, me korrupsionin që ekziston aty, që i ka krijuar mundësinë të bëj pikërisht arratisje. Dhe thashë të tikësh në këtë formë dhe të çojë një person me këto akuza kaq të rënda, ta çojnë në një spital publik, siç është spitali i Durrësit, me ato masa sigurie, ai vetëm po të ishte budalla, nëse nuk do të ikte aty me ato mundësi që u krijua. Me këtë mundësi që u krijua. Por thashë herë, nëse çështja do të mbyllet duke dënuar si gjithmonë ca gardian atje, ca policë. Do ta shohim si do Kjo mbyllet. nuk është çështje e burgut të Durrësit. Thash edhe një herë, vendimi duhet fillojë historia. Pse ky ka shkuar në atë burg? Së dyti, kush e ka dhënë vendimin për të krijuar ai ambient izolimi në një spital publik? Kush ka qenë ata rufianë që kanë çuar atje? Dhe e treta, si funksiononin, si shkonin të burgosurit VIP nga burgu i Durrësit dhe vendoseshin atë ambient për të përfituar favore dhe lehtësira që ishin edhe në shkeljet rregullore të dënuarve apo të paraburgosur në Tani si funksionon përveç kontrollit në akset nacionale, pjesa spitallës, a ka njoftim edhe në pikat kufitare, Interpoli apo është herët për të marrë masa të Zakonisht tilla? kur ndodh një ngjarje, po e ke parë, lajmi i parë jepet. Policia ka vendosur post-blloqe dhe ka filluar një operacion kreje. Kreje të zonës. Unë kam si batutë dhe them ata mund të krejnë vetëm flokun se s'kan çat krejnë më, se i ka krefur ai. Ai aty i ka krefur. Tani ti e ke brenda edhe se mandot. Dhe kërkon ta krefësh ti atë kur dolim rrugë të madhe. Tani ne sa ditë ndajmë në Durrës për të gjetur punonjësin e bashkisë që u mbyt në Të u mbyt, s'gjenim dot të mbyturin. Morëm Renean e dreqim me të birt, me drone ku diun ça nxorëm ne, e me teknologji që ka shpikur kryeministri jon dhe na u deshën të paktën 48 orë me gjetë një të mbytur.